Amortizimi i rrjetit elektrik është kthyer në një problem shqetësues për banorët e fshatit Ishull-Lezhë, përcjellësit e energjisë shkëputen sa herë të fryjë pak erë dhe rreshje shiu. Këtë të fundit thonë se shkëputjet e energjisë elektrike janë të vazhdueshme pasi në rrjet nuk është investuar prej dekadash. Ndërsa gabina e cila ndodhet pranë zonës së banuar është rrësisht e hapur duke u kthyer në një rrezik serioz për jetën e banorëve. Por më të rrezikuar janë fëmijët, pasi shpesh janë futur brenda kabinës duke mos e ditur rrezikshmërinë që ju kanoset. Qysh ka 3 metra janë telet pa undrru. Kur bie shi, edhe kputen, se njerëz jemi. Impianti janë i kesh. Telat ngalojnë para shtëpisë, me bëmë u pak më shkollë, me rregull më zaton rrushit. Tashu, ne shin krit në tela. Atëherë plus për shkak të kabinave të dritave këto, mundën me shkuar kalamajt me gel në korrandë bu. Me tik pak fëmia. Jo vëzet. Rrezik i madh bu, zinaf. Çau kput të frenjer. Shkon ti marr më hap deri në shtëpi të kap korrandit. Sa të fren pak herë, bën edhe 90 minuta shi në komo drita, veç futja xhom se s'kesha më bë. Problematika më e madhe është gjatë stinës së dimrit, pasi për shkak të kushteve atmosferike energjia shkëputet her pas here, duke bërë që qindra banorë të qëndrojnë errësirë edhe për orë të tëra. Banorët tonë se kanë kërkuar sistemimin e kabinës dhe ndërhyrjeve në rjet, por deri tani askush nuk ka marrë masa.